Të gjitha vendet e tjera të Ballkanit morën 10 dhe 100 miliona euro. Falas, kurse Shqipëria mori një foto me cilën është e njëjta histori që përsëritet në të gjitha takimet e procesit të Berlinit. Shqipëria shkon e papërgatitur, pa projekte dhe pa propozime. Shqipëria shkon si vendi më i korruptuar në Europë. Shqipëria shkon si vendi me një qeveri të kapur nga krimi. Korrupsioni dhe lidhja me krimin janë arsye pse Bashkimi Evropian nuk jep Shqipërisë asnjë qindar. Para 4 muajsh, Komisioni i Buxhetit të Parlamentit Evropian deklaroi se Shqipëria nuk ka asnjë kapacitet për të thithur më shumë fonde të Bashkimit Evropian se sa asistenca teknike që merr aktualisht dhe prandaj Bashkimi Evropian nuk duhet i rris fondet për Shqipërinë. Ekonomia është katastrofa më e madhe e qeverisjes së rilindjes. I vetmi projekt ekonomik i Tiranës ka qenë vënja në kontroll e gjithë ekonomisë së vendit. I të vetmet politika ekonomike të qeverisë kanë qenë grabitja dhe privatizimi de facto i pasurive të Shqipërisë në duart e Tiranës dhe të një grushti klientësh të tij. Koncesionet kanë patur vetëm qëllimin e grabitjes së pasurive dhe pronave publike. Kontratat publike kanë patur vetëm këtë qëllim. Ligjet ekonomike, që nga ligji i investimeve strategjike, tek ai korporatës së investimeve, tek ai përshitjen tek ligjet speciale si ai teatrit, kanë patur qëllim vetëm grabitjen e Shqipërisë për ta realizuar plane për izolimin ekonomik të Shqipërisë. Që të mos ketë trysni nga kompani dhe qeverit e uaja, në mënyrë të qëllimshme Edi Rama e ka izoluar ekonomikisht Shqipërin nga bota, duke mbajtur larg projektet e uaja dhe investitorët e uaj. Shqipëria dhe Korea e Veriut janë të vetmet vende në botë që nuk kanë patur investime të uaja në këto 4 vite. Zero investime të reja ka marrë Shqipëria në qeverisjen Rama. Qeveria ka mbajtur larg çdo biznes të uaj për të përfshirë në Shqipëri. Miliarda euro koncesione janë dhënë, por asnjë prej tyre nuk është dhënë ndonjë kompanie të uaj. Të gjitha ju janë dhënë kompanive të klientëve të qeverisë, pa asnjë kapacitet dhe përvojë. Nga ana tjetër, qeveria qëllimisht ka nxitur largimin e investitorëve perëndimor, duke i zvendosur ata me lindor ose me vendas. Nga Deutsche Telekom, te T-Mobile, te Sheratoni, te bankat më të rëndësishme franceze dhe kompanitë farmaceutike më të mëdha në botë janë larguar. Të gjitha janë zvendosur me investitor lindor ose shqiptar. Nga Bregdeti, tek nafta, kromi dhe pasuritë nëntokësore, tek aeroportet, portet dhe rrugët kombëtare, tek shëndetësia dhe arsimi, çdo gjë është vënë në kontroll nga një grup klientësh të qeverisë, të cilët janë biznesmen grabitçar që vetëm vjedhin, nuk krijojnë dhe nuk prodhojnë asgjë. Në vend të mundësive, Edi Rama i ofron shqiptarëve si model ekonomik drogën. Ekonomia e drogës po mbizotron në tregun vendas, po furnizon ndërtimet e shumta pa efikasitet ekonomik, po mbështet luksin e shfrenuar. Droga po shkatëron strukturën ekonomike të vendit. Ekonomia shqiptare tashmë bazohet në grabitje dhe në parat e pista. Rezultati kësaj katastrofe ekonomike të Edi Ramës është mungesa e mundësive ekonomike, mos krijimi i vendeve të reja të punës, papunësia dhe varfëria e qytetarëve shqiptar. Nga mungesa e mundësive shqiptarët po largohen nga vendi, po ikin veçanërisht rinia, profesionistët, mjekët, inxhinierët, po ikin zanatçinë, teknikët, elektricistët dhe marangozët. Ky shkretim i Shqipërisë nga njerëzit po e thellon prapambetjen ekonomike dhe varfërinë e vendit. Rrëzimi i këtij modeli ekonomik është prioritet kombëtar. Partia Demokratike i fton të gjithë shqiptarët të protestojnë nesër së bashku, edhe kundër varfërisë, edhe kundër shkatërimit ekonomik, për një Shqipëri të mirëqenies dhe mundësive për të gjithë. Ju faleminderit.